me njësitë e qeverisjes vendore, shoqatat e tyre, shoqërinë civile dhe partnerët ndërkombëtarë. E. Paraqitjen përpara Kuvendit të dokumentit analitik me rekomandime për hapat e mëtejshëm dhe propozime ligjore. 3. Komisioni i posaçëm përbëhet nga 16 anëtarë, nga të cilët 8 janë përfaqësues të Grupit Parlamentar të Partisë Socialiste, 6 përfaqësues të Grupit Parlamentar të Partisë Demokratike, 1 përfaqësues i Grupit Parlamentar “Aleanca për Ndryshim” dhe 1 përfaqësues i Grupit Parlamentar të Partisë së Lirisë. Emrat e anëtarëve të komisionit do të përcaktohen me vendim të Kuvendit. 4. Komisioni drejtohet nga 2 bashkëkryetarë, një nga Partia Socialiste dhe një nga Partia Demokratike. 5. Komisioni i Posaçëm do të zhvillojë veprimtarinë e tij në një afat kohor 9-mujor nga data e miratimit të këtij vendimi. Në rast nevoje, me kërkesë të arsyetuar të kryetarit të tij, Kuvendi vendos zgjatjen e afatit të ushtrimit të veprimtarisë së komisionit. Ky vendim hyn në fuqi menjëherë. Ky akt kërkon shumicë të thjeshtë votash. Votimi është i hapur. Procedura e votimit: një votim me elektronikë. Hapet votimi. Ju lutem, votoni! Mbyllet votimi. 115 vota pro, asnjë abstenim, 3 vota kundër. Projektvendimi miratohet. Urdhëroni, zoti Shehaj! Më pas zoti Muçi dhe zoti Kapri. Atëherë, Komisioni për Reformën Zgjedhore ka një qëllim të vetëm: të vrasë partitë e reja, të vrasë alternativat në këtë vend, të vrasë demokracinë. Unë nuk e kuptoj, zoti Kryetar, se si mazhoranca dhe opozita bëhen bashkë dhe fshehurazi ngrenë një komision pa përfshirë partitë e reja. Është e qartë, keni vetëm një qëllim, që pasi keni vjedhur së bashku për 35 vjet, të vazhdoni të vidhni së bashku. Kjo po ndodh dhe këtë do të bëni. Dhe ky do të jetë rezultati i këtij komisioni të turpshëm. Vazhdoni, vazhdoni, bini dakord bashkë për të vjedhur bashkë dhe me këtë komision këtë do të bëni. Faleminderit! Atëherë, patjetër, fjalën do ta marrë edhe zoti Muçi, edhe zoti Kapri, por fillimisht dy kryetarët e grupeve kanë kërkuar fjalën, të grupeve të mazhorancës dhe grupit më të madh të opozitës, Partisë Demokratike, edhe për të sqaruar procesin, që pastaj mund t'u shërbejë edhe diskutimeve të zotit Kapri dhe zotit Muçi. Zoti Muçi dhe zoti Kapri, sipas radhës. Zoti Balla. Së pari, dua t'i falënderoj dy kolegët nga mazhoranca dhe opozita, që kanë bërë të mundur negocimin e këtij teksti përfundimtar, të këtij projektvendimi, i cili u mor... Do të vij dhe do të të sqaroj edhe ty. Ndoshta nuk e ke lexuar, por je pjesë e këtij komisioni. Dhe kemi marrë parasysh të gjithë traditën parlamentare shumëvjeçare. Është e pamundur, është e pamundur që në një komision të posaçëm të përfshihen të gjitha partitë politike. Në këtë rast, për herë të parë në historinë e komisioneve të posaçme të reformës zgjedhore, janë përfshirë të gjitha partitë. Ata që e kanë Parlamentin shkollë nate, si puna jote, nuk e kuptojnë këtë që po them unë, se ti nuk di të lexosh. Lexoje, lexoje! Je gënjeve, gënjeve publikun kur the nuk je. Kemi bërë, kemi bërë një zgjidhje për të përfshirë edhe ty, duke futur dhe partitë me dy mandate. Prandaj gënjeve dhe ti që bën interesantin këtu, se ditën takohesh me këta për të nxjerrë kandidat dhe këtu këtu vjen dhe këtu i shan pastaj. Kjo është pjesë e integritetit moral të çdo njeriu që edhe ulet në tavolinë, edhe i shan bukën këtyre. Edhe u merr kandidatin, edhe u fut kandidatin këtyre dhe vjen pastaj thua që qenkan bashkë me ty. E para, ne nuk bëjmë pazar me askënd. Ajo që ka rëndësi për grupin parlamentar të Partisë Socialiste është që të ngrihet Komisioni i Posaçëm të Reformës Zgjedhore, të hedhim hapat që duhet t'i hedhim menjëherë, duke i thënë sot Komisionit të Posaçëm që brenda 31 dhjetorit duhet të kemi gati draftin për ligjin e financimit të partive politike. Duhet t'i japim fund mënyrës se si financohen partitë politike në këtë vend për të ngritur një standard të ri të transparencës së çdo qindarke që marrin partitë politike për t'i dhënë fund historive me miliona dollarë që paguhen për lobingje apo histori të tilla. Dhe prandaj detyra e parë e këtij komisioni është kjo. E dyta, për ta ditur ti që s'ke për të marrë vesh kurrë nga kjo punë. E rëndësishme është që të shkojmë përpara me depolitizimin e komisioneve të të administrimit të zgjedhjeve. Zgjedhjet e fundit treguan që partitë politike, të paktën nga njëri krah e kanë humbur besimin tek numërimi i votave me përfaqësues të partive. E prandaj duhet ta domosdoshmërisht dhe ti duhet të jesh i pari që duhet ta mbështesësh këtu depolitizimin e komisionit, sikurse e thotë OSBE-ja. Prandaj sa për kërkesën për të mos ta marrë fjalën të deputetit që me të drejtë ka drejtë të ankohet, jo ky. Po ky është një populist. Ai djali atje i, i partisë Lëvizja Bashkë ka një të drejtë, thotë që kam një mandat apo zonja nga Shqipëria bëhet, ka një të drejtë se nuk është përfshirë, se ky që vërtet është përfshirë, është anëtar komisioni, po gënjen. Ia ka marrë dorën kësaj pune. Zotri, është e pamundur që të bëhet një komision i posaçëm me të gjitha partitë. Por je i mirëpritur në mbledhjet e komisionit të posaçëm të bësh të gjitha dhe ke të gjitha të drejtat sipas asaj që e kanë dhe deputetët e tjerë. Në fund fundit, kjo është marrëveshja, asnjëherë nuk ka një konsensus 100%. Sot jemi para një situate që kemi konsensus 99%. Pra, 99% e kuvendit ka këtë formulë. Kjo është demokracia, shumicë me 99%, më shumë se kaq nuk arrin dot. Faleminderit, na vaftë mbarë puna e komisionit. Faleminderit zoti Balla, zoti Këlliçi ka fjalën. Zoti kryetar, zoti kryetar, unë do të flas, do të Mos bërtit, mos bërtit. Mos bërtit. Ja le të marri, le të marri kohën time, s'ka problem, unë do të flas para rendit ditës, kryetar, për procedurë dhe nuk kam gjë për të shtuar për sa i përket ngritjes së komisionit të posaçëm për reformën zgjedhore, mjafton të lexohet pika 3, është e qartë edhe shqetësimi që u tha pak më parë, por mund t'ia japësh kolegëve fjalën pa problem, partive tjera. Faleminderit. Urdhëro zoti Shehaj. Ruani etikën, ju lutem. Atëherë, ë shiko Taulant. Ti je mësuar duke i bërë shqiptarët për budallenj, kjo s'ka dyshim. Por është e qartë pse po e keni ngritur këtë komision. Ky komision ka vetëm një qëllim, siç e thashë. Të zhduki partitë e reja. Ky është qëllimi. Dhe këto lojra tuaja që bëjeni bashkë dhe pa pa përfshirë askënd, na dilni me listën ku fusni edhe ne brenda, nuk na bëjnë pis, Taulant. Nuk na bëjnë pis. Por ajo që çudit në fakt më shumë është si nuk të vjen turp, më. Si s'të vjen turp flet ti për financimin e partive politike? Si nuk ju vjen turp? Flisni ju për financimin e partive politike. Si i financoni ju fushatat? Ku i gjeni ju ato miliona euro që financoni fushatat? Ku i gjeni? Taulant, ku i gjen para Taulant? Taulant, ku i gjen para Taulant? Miliona euro që harxhoni nëpër media. Doli një lajm para disa ditësh që zëvendëskryeministri është në hetim për korrupsion. Nuk doli në 90% të mediave, sepse i paguani. Dhe guxoni vini këtu dhe flisni për financimin e partive politike. T'ju vijë turp. Kujdes fjalorin, zoti Shehaj. Zoti Muçi ka fjalën. Atëherë, po i referohem fjalës së përfaqësuesit të Partisë Socialiste, i cili tha që. Ngritja e komisionit u bazua në traditën parlamentare. Dua të di se ku është tradita parlamentare për të përjashtuar nga e drejta e votës një parti që përfaqësohet në Parlament. Dhe me të drejtë ai tha që është me një konsensus 99%. Dhe këtu 1%-shi që nuk është pjesë e konsensusit është Lëvizja Bashkë. Tani unë pyetja ime është drejtuar të dy përfaqësuesve, si të pozitës dhe të opozitës. Ku bazoheni që përjashtoni nga e drejta e votimit një parti parlamentare, si me qenë një OJF, a si me qenë ndonjë institucion që është aty për të dhënë ca propozime a për të dhënë mend? Sepse që të thoni që këtu s'ka vend për të gjitha partitë, ndërkohë që Partia Socialiste përfaqësohet me 7 anëtarë, atëherë 7 e 7, 14, apo jo?